Njëndër vështërësit e departamentit i infermieris prej vitesh në qytetin e Korçës, ka qenë akomodimi dhe prezenca e tepërt e studentëve në auditor. Është ngritur shpesh problematika e mungesës auditorëve për mësim për pasgjidhje, por si duket rregullat dhe masat e marra kundër COVID-19 zbatojnë reptësisht dhe në këtë fakultet. Blerina Atroshi, pedagoge e gjermanishtes, thotë se mësimi vjen rregullisht dhe çdo gjë po shkon mjaft mirë. Sigurisht që brenda gjithë kësaj situate normale, mësimi po zhvillohet normalisht. Kushtet në cilat zhvillohet mësimi janë konform edhe rregullave që ka vendosur Ministria e Shëndetësisë. Studentët duket që i kanë përqafuar më së miri këto rregulla të reja, ne themi. Nisur edhe nga fakti që këtu jemi në fakultetin e infermierisë, studentët janë akoma edhe më të ndërgjeshëm, nisur edhe nga pjesa profesionale, për rëndësinë që kanë përmbajtja ndaj këtyre rregullave. Sa do hynë në auditor, studentëve ju kontrollohet temperatura, ruhet distanca e sigurisë, ata janë gjithë kohës me maska. Këto masa janë vlejnë edhe për stafin akademik, sigurisht, të universitetit, duke që çdo gjë është duke shkuar shumë mirë dhe konform rregullave. Jashtë kamerave studentët shprehen të kënaqur dhe thonë se janë të kujdesshëm, pasi janë ata të cilët do të jenë infermierë pas disa vitesh.